Lec, ec, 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 Kapi më lulet, ec, ec, ec. O çuna, futuni gjithë, gjithë nga lule, gjithë nga lule. Rob ta ke video mrena në burg. Edhe tre, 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 edhe tre. O çuna, edhe tre, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy, edhe dy. Bravo, edhe një, edhe një. Ore bisha! O bisha. E shive. Treguar vetën këtu me këta o bisha, ah man, merja i loj me katër burr. Për zotin, Ape, duhet je. i loj. Edhe një lule, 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 edhe një lule. Shima dha punoj si FBI-s mrena me rob shpia. Atë vëshë bish. Edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule, edhe i lule. Po ku do me bë lek shpejt. Po do syle i luan i herë, shto syle i herë, kërdit i Hajde, koncertit më borë. Po ti luan o syle i herë, shto. O Grece, ku e ke? O Milano, ku O e ke? çuna, gifti i parë për dy, gifti i parë për dy. Futu më pa, njëri për dy, o pa, çuna, për dy, për dy, për dy, për dy, për dy. A kam në njërin këtu mër burr. O Mojsi, par zotin pse i preve flokët. O çuna, po më zihem njërin i parë. Më për isha 21 ditë në biruca bish. A i preve mren flokët? Se ka prerë. Po do me hesh mastak. Sa i degenerua, marë. E degeneruar nga goja më. Sa i kesh nga zemra? Ja ma djali i mirë, rëftë shi se djali. Po arrit në allias më por, nuk arrit me kështu. Pa, tani çik show jeta, vlla. Tani pak show, duhet o Mojsi. Në allias më por. E ajë rrim tek e tek më por, se ky janë telefon me prenor ky Grece. O Grece. Po jo më burr, le më Grece. Ngelet ngel ta jetën me prenor më por. Po e ke emrin, po pse ke shkruajt Grece një një, shkruaje prenor i Greces. Mos rrini me prenor më. Tre telefon. Kena punë, o Mojsi. Dihet, keni filluar në Allias deri deri ku, deri në Durrës. Deri në Astir. Po 3000 lekë bën bileta fugonit. Po të lëvizë me fugonën e o Mojsi. Po nafta sa. Kena ble G klasa o Mojsi, ka i koha fugonit. E keni Pa pa normal. si të fort. E prenori e bi. Prenori. Edhe unë me ne do blej Lamborghini që t'javë. Me non ta blesh. Po nënë e motër, po s'u blej si t'javë, të shkoj t'i hedh shqecat vetë ke buku, se të shkuj jam Me menime se blen doti, po me Me menime. O Mojsi, ti kur je në Amerikë 20 vjet se ke ble dot, nuk e blen më ti. Jo, Blevi më blevi Maserati atëherë. Nuk jam 20 vjet. Sa, 10? Jam 13. 13 vjet në E Amerikë. dytë. S'ke ble G Bravo. klasë. Po e ble Bravo. unë, po e ble unë me emigrim nga Lushnja në Tiranë. A kupton? Është e vërtetë o bish. Po do të jesh shkërdhat ose do ja fusi shokëve. Unë s'ja kam fut kërkuj o bish. As unë se kam kam fut, as unë se kam fut në herë shokëve. Bravo, Ma kam ble unë shokëve. s'ja kam fut kuj o shok. Unë Po o ti Mojsi, krece. problemi ka kështu, o do jesh Kam fut kuj. shkërdhat, o do jesh do e fusësh shokëve, o do Bravo, jesh shumë, jesh, o do e, jesh, jo, jo. o do jesh shumë punëtor, Do jesh, e te motë. o do jesh punëtor, Unë o krece. o do jesh punëtor Unë që o krece, punëtor. gjën gjën. Jo, jo, gjën gjën. Unë o bish, po edhe punëtor, nuk është marrë me qenë punëtor. Duhet jesh Unë punëtor shoku që hez nga punosh. 30 orë, ma fusin mu, unë s'ja fus kuj. Ka punu Kurse ky ju kamion jeni apo. për jashtë a shoku, unë s'ja fus kuj. Tani dy gjana janë, o m'ja fut shokëve, edhe me bë lek. Se gjithë ta që gjithë ta që kanë bërë lekë e kanë fut shokëve, Unë s'ja kam fut kuj apo. gjithë ta që kanë bërë lekë e kanë fut shokëve. Jo të gjithë, po Bravo, edhe unë jam, unë Jo jam të një gjithë, nga jo ato të gjithë s'e kanë Kurse fut shokëve, se ke ti me çuna sa sa kuptoj S'ke si unë, me bë ti o figurë ti lek, gjën gjën. S'ke si me bë lek ti ece, ti s'di as anglisht. Jo, me i pik mire ka Mojsi, o O, bi, se Mojsi, shumica o, kanë o, bërë Mojsi, po sa O kozak, do me ngjoj se o këtë Mojsi, ky me fol ti pra ne do 13 të më vjeç, analizoni nga 13 qenë fshat, unë kam qenë zviti. Unë edhe një sekond, unë nuk kam bë ti, se mase do me fol, do fol pa letra, po unë unë ty nuk të ofendoj kurrë. Hapni letra do Grece. Do me Hape Po, dy treshin. Ata bëj unë tatuazhin e Alex Vish tani të Semit edhe të marr 800.000 dollar. Unë s'kam bërë shok. Pse, për tatuazh? Më lut Semi me Mirushin Ato ka 50.000 dollar. Mi se tatuazh nuk ka në gjë ti Mojsi. Po, unë kam emër o shoku. Unë kam Ato të rrapim unë njëri për audiencën, si të paguaj 50.000 Unë kam shok se s'më lan kur më balt, as në burg as i gjë. E di unë që s'lem balt ti shok, po ato Unë nuk di prapim mja unë njëri fut kur për ma 50.000 fusin euro. unë kozak. Unë bëj Po janë tatuazh, ca ti çuna të të rrapim mirë, të japim ndihmojnë 50.000. kur jam hall. Unë i bëj tatuazh, Tani, të japim unë 50.000. shoku nuk jam bërë lepjes tani. Leo Grece këtë muhabet, le Edhe unë s'jam bërë lepjes. Edhe njani ka bë tatuazh The King Mashpene ka fitu 150.000 dollar njani, arti ka marrë vesh ka vu flok. Ore, më e mirë me të bë Jo tatuazh, ti mërti, se ta me ata të është rrapim të tyrë, bën ata lekër. është njani. Edhe unë e shoku më ka zhyt mu njani shtu 50.000 dollar Po mi mos edhe mut mi gjuj kush, a Po kupton ti e ke shkruajt Jul që kanë dhënë aty 200.000 e bë tatuazh. s'ka. Gjën gjë, Jul Cezarin se ti ka zhyt ty kozak. Është djali i kryetarit bashkisë. Jo, më nuk është ashtu jo, jo, e ngatron. E ngatron, e ngatron, e ngatron. Okej, unë e njoh. Nuk e njeh atë. Gjujt lek ai, po unë s'i kam bërë tatuazh. Po ti Ti e shamensojnë. Po bish jeni ke puna, unë jam rrëtkari. Unë edhe shatë lek se mi zhujtë Kjo është e vërtet. Kjo është tepër e vërtet. Që ka ble varse Florini Kozaku. E një blule. A kupton herë shumë. Unë jam marrë rrëtkari i TikTokut. Unë zvefaj ty Grece, unë jam rrëtkari. E pranoj. Jo, jo, i pari jam unë, i pari jam unë, pastaj ta ve edhe unë i varse tani, më zhuni për dy. Ka boj 100.000 dollar vetëm shqiponja, këtë diamant. Po moj si, po mirë, dy jo ma bie. Po moj si, ti, para se më prish me dy tre veta, si si dhe se kjo është. Para se më po prish me dy tre veta, si ipje kamion, ti pse nuk bilet, hala bilet autobusi, shofer kamioni. Ora bir. Unë bish, unë jam të dënu 17 vjet burg, Thuja pa harxhova 100.000 dollarë dhe jam. Çfarë më than? Thuja se ka mbyll zerin. Para se më prish me 2-3 veta. Ti më ngel burg ty se bie kush bilet futbolli. Ja, ja. Kam çfarë them aty Mojsi, se sa u prishe, fillove sakt, shofer vaj. Mojsi kamionist. Po shof, me ka, me ka u prisha, prit, me ka u prisha. Me 2-3 veta. Jo, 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 jo. Me ka u prisha, prit, me ka u prisha. Kamioni. Me mret, me sen. Me mretin e Jo, jo. Jo, u ke Jo, çam prish u ke prish me krejt bablok, me krejt tash. Me burgit kam gjyt 75000 dollarë ke gjyti kozak ti ke nivelin zero. Unë i kam gjyt. Vllai, unë nuk gjuj. Unë i kam gjyt 75000 dollarë aty. Po, jo, jo, gjujt ke gjujt. Po, po. Nivelin 40 38 38. Po grese, me rëp shije për gjujt ka gjujt. Po çka ka gjujt e 7000 euro? Ka gjujt e ka gjujt. Ka gjujt Semi. Semi ty 7000 euro. S'ke me fol më burr, prandaj nuk Nuk e di unë për Semin o vllai, po them, s'po përmend Semin, o vllai, por me njerëz tjerë. Ka gjujt e kam pa unë që ka gjujt ky, vlla. Më vdek familja ka gjujt. Mos nga gjujt as i lek, ka qenë gifteri i parë i jemi, mu për herë të parë më ka gjujt Semi, unë s'jam lepisi. O Kozak, o Kozak, shiko ta dërboj çik, shiko ta dërboj çik. Ja dali një mesazh si kam thënë unë i kam kërku lek borxh siç i kërkoni ju me pi pije. O Unë Kozak, shoku nuk jam i pasur. Po, Jo, jo, se unë s'i kam kërku në herë po, borxh. po ti ke kërku se kam pa ca mesazhe. Ne për Aman këtë e klasë. greze, po i. Ku e ke? Ta me ne dhe i Ku e zotë. ke? Po themi di gjë grece, ti japesh bysh mi ke klas, shi sa low life je. Mu me Po, më bere 8 qavës. milion dollar sonë nuk knaqem, se me, me ne ma tepër. O Mojsi, Ë? Po me Shtëpi Nrina se s'kam, kam unë marrë Mojsi, me shikoj që po më zë shtëpia poshtë. Po, po më zë shtëpia Më thënë poshtë, Kosovë, s'ka hajde se sikari, ky e ka, s'kam po ne lek e ka, të mbi ta zhel vjet ky e ka, bo sa i menç. S'ka zhyt Kosovë, ky e menç. Rëp, ky e ka bo ne lek. Edhe e kam shef ne lek, po jo Grecia më bo. Grecia, Grecia bë lek me pagujt hotelin dark, desh. Edhe zhytsa TikTokut. E fajri, e Gucci, e krejt. Po le ma, dy telefona, po i 100 dollar ba ma rrët ka, i telefon. Më fal që tash rrët ka. Xheloza! Xheloza! Ja, pa i 100 dollar ba i telefon. ma. O Mojsi, pse ke inat më vlla kur njerëzit janë gjithmonë më mirë se ty? Po si e ma, po se ti s'njef more, këtë mo. Po ti jam njef mu? Kozak, Bënon e motër nuk Allah. jemi se mos ke më bë kurrë, më gjë more. Duel. Për Zotin, Basha familjen ty të blej me këtë lagjen. Rëp. për Zotin, Unë i Ka fusi Eli, mishlem, ka unë i fusi Eli. mishlem o ti. O jo, Qa Greca. ke bë ti? Qa ke bë ti gjithë E, jetën? Unë i kam ne bë pa deri kajtë. 20 vjeç, o Mojsi. Na I 20 ke e bo, prapa. e ke vërtet. Le, o grece, rëp se na tu knaq në muhabet. E do knashi, jo më se me Grecën e du fort. Okej, i ke bë deri 20 vjeç. Po unë shoku, unë kurrë s'ja kam fut kuj, kurrë s'kam bë tatuazh kam, kurrë s'jam lepi kuj, kush më ka gjy lek faleminderit, unë jam unu, ja u kthy. Unë jam tregu marrë rrëtkarin TikTok me audiencë. Është e vërtet, po është e vërtet. Okej, ti e tregu i mençur, bravo të qoftë. Po unë shoku s'jam si ti. Unë a keni muna njëri të varfër ti? Unë kam një Po. muna 90 familje. Kur Po. një jetë në anë e motër 1 dollar ti. Okej, a je a je zemër mirë ti? Na live Po. më gjyt 500 dollar. Kam dal nga burgu. Ata na lun live ti fal 500 dollar. Ha? Po, Ata nale. na lëshu. Po, po, Si e po. thu dil. U shisha zemër keti. A i ke Nale. 500 dollar. Po unë du. Mbrafta, unë du. Allahu kisha lashën gjyt 500 dollar ti po i ke. Po po si ka më në anë e motër. O I vlla. gjuar, i gjuar, i ka grece. Gjoer, gjo. Okej, më gjyt 500 Gjoer, Se, dollar. gjo. Romret, po ku je? 500 dollar. Unë kam suportu edhe ke fibri ty me lekës nga me më gjyti herë ja Do, vjen. do, do. Ai ka Nëse ti, ja, nëse unë okej. s'kam gjujt ty 1500 Okej, euro, ti je fibër, djalë, si ke ore gjujt shoku, 100 nuk euro, them jam se më si i je djalë i shkallë. degeneruar. Po nuk Ato bëhesh 500 dot se je dollar në tuja, je atje në. Ato 500 dollar tuja s'i jap ty, po kam çu, kam çu të paguaj 30 30 persona të hajmë Po bukë s'bëhesh, nesër Gjuar, për gjuar ti Ramazan. Viktor, edhe Rregull. greca, po, më rëp shpi, Ti, gjuar, po gjuar. është mërdi, nuk thash, a thash djali 500 keq. dollar nuk Po jap s'bëhesh ty, dot në kam çu dhje, sa 30 vetëm e hëngër bukë nesër për Edhe atje. Ramazan. Unë hore bish. O, bish. Unë mush ma unë në Grece. Greca. Po, Gres, Greca Naçi. Të ngjujam, të ngjujam. Hapja pak zonin. o. Të ngjujam, zonin I pagova, i pagova 30 vetë unë me hëngë bukë për Ramazan, aq ka mundësi. 300.000 lekë shkon ajo. Pa e ka i ke pagujt për Ramazan për me dal në TikTok o shoku. Jo, jo, se, po se kam nxjerr TikTokun tash, po e them, o budall. Ti se ke nxjerr, ti. Për kokë Jo, se të e marrë telefon isha atë o Greca, atë Po, çunë. a di kush e ka pagujt, ata çunat që të supportojnë ty, mor, ti ke dhënë lek ti me dhënë. Allah qoftë. I Për vetë fam, për mos fam. Këtë fik Ai e drita, boni e për bish. Këtë fik jetë Bëje për fam. ti. Po mirë ja Bëje bën. ti. Bëje Por ti. e marr rreth kar jam tregu në TikTok. Është e vërtetë, e, por është e vërtetë. Nënë e motë, ky për fam këtë fik drita. Më thyj mor ti që ke fut lek në GoFund ti në herë. Unë 50 qa? GoFunder. Për çfarë ti fus? Unë Po ke s'ka Fatmir mundësi unë. Recica, ke profesori, ke Alban Nikoli. Jo që ka hap Albani për veti, për njerëz që ka nimu Albani, se unë sa ofendoj O Albani më kam si, nga zonat e shih mia. ju me njëri tjetrin, çka Ka keni Lex futja keni Visha, mbush. kam shku Ruse, ke Klevja. Unë ke Gjithë këtë, ju- kur ke arti me fut në herë, kur? Gjithë ju ja Unë keni kam mbush Kosovë, njëri tjetrin. Pse jeni zënë Një gjithë? ju? dollar. Pse jeni zënë gjithë? ju? Me paguaj shiranë e Pse jeni hotelit, zënë që prapa gjithë? Pse pse Edhe jeni unë do zënë lyp nga gjithë? nesër mbrapa, Jo, mos jo. më mshy lek, do të Pse shaj. jeni zënë Pse jeni zënë gjithë me njëri tjetrin? Se gjithë e keni mbush njëri tjetrin. Si me shaka. Ora ti e ke puna je të lyp për 24 orë është shoku. Ti i thu tjetrit karder, unë si tham karder se më shon TikTok, o fiku. Po është ai karder. Unë i tham karder nëse është djalë vërtet Çaj karder. thoje, çaj thoje se jemi të njëri Sa tjetrin. zemrën bilioner ulem gjunjë. Çaj thoje se Ti jemi të ulesh në gjunjë mirushit tjetrit deri për dje. 100 dollar është shoku. Ore Kush ti, beson ty 5000 çaj dollar. thoje mirushit me se jemi deri dje, ai thoje karder. Pa i ka shoku. Ky Ai Kosovë thoje të mirushit burg, me se jemi doli. deri dje karder. Doli në intervistë, po. Po e ka pranu vetë. mo. E pështoi për intervistë, ja futi tjetër. Po e ka pranu me mes. Ja Kosova djali i mirë. Ore, Jo, është Mirush, nëna modën pa të Mirushi, bërë me gjithë Jo, semin, ai thoje po, karder. shumë Po mirë. bati Kosova sa ke bë Mirë, okay, qokën. kur Edhe bënën janë kurth ato, ty nuk e Kozak çaj në intervistë, po, unë ata vërtet e ka s'kam bërë bërë Alex gjë, po Vishën. janë ato Kur për mbonën TikTok. kurth mu me Alex Vishën, që kishte 97.000 dollar në akont temin, si ja mora si lek, më thanë merrja lek, unë ja shova lek. Unë nuk i thashë kishte fajin Alexi. E paguaj edhe 20.000 dollar taksat e shtetit. Nuk ta bëri njëri kushi Moisi, po ti ato kot kishte rënë audienca. Shyqyr se ke dalë prej Ta punë. bëri kurt njëri, kishte rënë audienca Po, sikur qështu shaka është, Alexi. Ju jeni me të fut merr. Mirë ma keni bërë. Kur ke sha Alexi, Nesër ka rënë mbrapa do e audienca. shihni, se kam një lojë tjetër. I dhe ka i me taksat. Pse i pagu taksat atje, ha? 20%. ë? Si të fusish ti 100.000 dollar në bank, unë do kam me të paguaj ty 20.000 dollar shtetit, o fikur. A Qa kupton? Po normal se nuk je në Allias atje. Tu bëj xhira me fugon. A ke qenë herë në Dubai, ku ka qenë Kozaku? Mirë o Grece, fiton ti o Grece. Ti je më i mirë o Grece. Dubai ku ka qenë, ku ka qenë Kozaku në Dubai, a ke qenë herë ti? Me Lamborghini, Mikon një atë. euro Ta vaj më rrap kaj si me shku mamurras deri në Laprak ma. Një mijë euro dita Lamborghini, do biça. Jo, 1000 euro në Ase, ej, në Amerikë, o Grece janë- për Dubai. ka jetë fort, s'kena qa me i thënë. Jo, jo, Kozaku. Në Amerikë janë tjetër standarde. Po janë bosa, Fabia ka shku Lala. në Amerikë si allëgjit, si shkojmë në Angli, Kozaku, edhe edhe mafia. në Amerikë, s'është Jo, jo, se nuk ka si alle gjithë tani Arab rregullu. shtëpi allëgjit ka 900 dollar me nënë e motër. Shif si është. Ja më. Alle gjim. Jo, jo. Allëgjit ka lu allëgjit, Alle gjim kamion tjetër. Elektrik to, Bravo, ato që kthejnë si bla, edhe në Dubai shkojnë ata që tremen në shoku. Ata tu mshep. Mos e do të Fiton ti, Dubai. fiton. Ti, ti me shku në Dubai. Po ti s'pranoj me shku dim Kamza, po Grece, pa i bi. Po rëp të shku Su jero ti më si, fiton Po ti. nënë mota edhe dim kam se lanë marrë të shku. Po le ma po kur të le ty kush na vjen. Ore për djalë i ri nga Lushnja shumë mirë ke ecur. Ti po do TikTokun Allah. Allah Allah shumë. Po unë si kam thënë kuj, o karder të bëj tatuazh më zhyt vetë luanë. Po pse ai thoje Mirushit me semit jo karder deri para 2 muajsh. O karderët më të Nale, dhej. nale, po nale. Pa do më lesh fol, fol ti edhe të flas. Jo, kaq, i thoje, tu prish relata se është me karder. Ma, do vish lajm. Gjë gjë, atë çapën që e përmene ti 1 metër e 1 centim nga Kanadaja, Mirush Burgen, unë nuk jam djalë o bish, jam rrit në Amerikë se i shes mesazhet edhe bisedat që më ka thënë ai. Po sa loj i kam marrë Mojsi ati, ai s'mi ka la lek se kam qenë unë i famshëm, ata nuk e njeh as, as meu. Vetëm e njeh Lykja e profesoresha. Ai thoje mret ajo. E pret, jo, jo, kur njetën tim i ka.